Përshëndetje, mirë më ngjesi. Jemi në braserie Proka. Sot do ta pregatitim një pastë aziatike, përndryshe këtu në vend është i njohur për pasta fresh. Në vazhdim do të shkojmë në kuzhinë, do ta pregatisim së bashku. Tash në vazhdim i tregojmë përbërësit për pastën. Kjo shkon me pul, spec gjelbër, spec kuq, qip e kuqe, kungullesh. Përndryshe shkon edhe me harra, mjalt, salt soja. Këto janë përbërësit e pastës aziatike. Mujna me shku në vazhdim. Tash vazhdim shkojmë gjithmonë me specat. Ndryshe kjo pastër shumë e lehtë për organizmin. Kjo është më shumë sezonale, kanë sezonën e verë, pranverë, diçka. Tash mina me shku me gjithë përbërësit. Sasia duhet jetë dikun për se cilin përbërës afër 100 gram. Tani shkoj me sojan. Soja dhëtë me kanë dikun derin 50 ml. Pas taj shkoj me arën. Arën gjysëm e bluar. Tani mujna me shku me mjalt, diku një lukë gjelë e mjalt. Kjo shkon edhe ka e ëmbla, ma shumë. Ne kripën shkojmë vetëm pak sa për të zbutë shijen e të ëmblit. Biberin. Me parmezan fresh. Butter. Tani e kem radhën pastat fresh, t'i edhim në ujë deri sa të përgatitën, ndikon deri në 3 minuta, maksimumi 4 minuta, këto janë gatshme. Krejt kujdesi më i madhi do të me kanë flakë, sepse ka mjalt mrenda, edhe mund ja humb shijen. Këtu pasta duhet përzihet pak që të mos ngjiten ndërmjet veti. Tani pastat janë të gatshme. Mujna me shku. Tere. E, këtu duhet t'ja edhim edhe pak parmezan, që pjata, ndryshe pasta duhet lidhën ndërmjet veti. Tani është e gatshme për ta servuar. Receta është gati, mujna me shku me një dekor. Tash hedhim parmezanin fresh. Për ndryshe kjo është quhet pasta aziatike. Ju bëft mirë.